Mal. Atunci cam cam două. O să cazăm, am nesecret, să se cazăm cu noi cei că sau unde vom cazăm. Nesecret, să cum cazăm cu noi. Ce acolo mărgim, ce se decărcoșe. Păi... Păi pus mei. Ia, vezi, te sfie, ne? Ce acolo mărgim, e? Doșta mărgim, e, oștu. Serios, ești aș cu dașorul, na? E cam veç pak, e cam shumë shtier më dashuru. Shumë shtier e cam më dashuru. Qa? A me neve e pata jo? Unë i kam mërë. Jo mërë ani, se me ka ani e qëtë. Kam shumë shtier më dashuru. Nashta dhe a më kur dashuru, na për nime nashta dhe së mbesojnë, ade? Ato qikat. Qikun pas dhe i tash, në thëmë dyherë jam konë lidhe. Në dashurum, nështë të asumë kam vesu. E? Ha? Bo një që keni me bëse dhe vi pupa. Që asu, bre? Mu abete dhe kam lati në vini të shi. Jo, me te e krymë në të në. Ashtë puna që... Që është të më mirë? Ok, veç shurëm sy se i bjene. Ashtë puna që... Kur dashurum, dashurum në fartë. Valaj. E nështë të asumë besojnë, po... Jam edhe një njerë që vuj, shemull. Shemull, vuj. Ama nuk e shpreje jashtë, nuk i qes lëtë. Nuk i qes lëtë, po ma shumë vuj kështu në zemër, për mrejna vuj. Se më vjen dhe që ishë mërzi, në qëfëse mërzi. Nuk e di, se jam si tipi, nuk o që s'kum kaj, se më ka ndoj lëtë edhe mu. Po është puna që e majnë vete, shumë. Edhe nuk hepten dhe shka me ndohë që me qitë latë mërgjime, se kështë së qesë latë. Kështë edhe këtu e ke vrejtën, edhe kur që kur ka nëjse në emocion nalë, shembal, që kur ke të avnija ose të barë, dhe këse, jëm këshirë me majtë vetën maksimum, që mësë me dalatë, se këshirë edhe një burë kanë, shembal e kena bardhin që është shumë i prekshëm, a i për shumë e ndjenë me një herë adhe dhe janë nësë ka. Po e që t'ja është a i. Po unë për vetë të sëmuj, më vjenë dhe që ishë rëndë. Se në momente që ta shot dhe për shambull, nesër, gruja, fëmija, me më po të kajtë. Ato du në më bështetë dhe me thonë të une, ku kuptan ato, që e di si për shambull, si që fëmija ose gruja, për shka do nëjë problema, këse vinë të shkujnë të baba. Po, së është me i fundë. Po, e në moment kër dërsh lëte, kër të kojsh, sidomos para ative, qysh me të zonë ato, nuk del mje. Për që ato duhet me këshë njëri sërë me majtë vetën, që edhe në shpejë para prendve, këse. Zban me kajtë, duhet me majtë vetën sa më shumë, a pim rejna vuj shumë. Unë po të jam shumë i sigur që shka vuj shembol, jo këto jo femrat që vune e di, jo mas një ndarja shembol, ka femra kajnë. Ajo është okej, unë i kuptoj ketë, po unë për vete jam i sigur që shembol, këm vujtë ma shumë ndarja, ama këm vujtë me zemare, jo se këm qirë kështu me delë lete mo, në zemare këm majtë, këm vujtë. Si, me një unë është edhe të so mirë, kur ta ma ishë në vete, amë që të rënonë apet është, mendoj që, unë e mendoj që mirë është, se burët, edhe si shkanëve me kajtë. Para një kua, edhe unë ku më kajtë, e li jam prej për t'i ka. Jam prej. Kur? Kur këmë bëzë një dhe në ta. Qatë shumë me këmë doshtë, po... Po. Kule menen sëtë.